Adjona njerë unë qa kom pej. E përmendim nga një gjë, okej? A shkojmë? Që pe nisi une? E kemi Danin, këngëtarin mas mirë pe janë. E Kena Majlinden, Peja ka çokolicën. E kena Majlinden, e kena Danin, e kena Riten, Ujin mas mirë. Po Dua Lipen, Tjetër, Goven, tjetër, Qebapat, tjetër. Traditat, Që Diona i din ma mirë se unë nuk lavdoj Jepi, shumë. Endi, jepi. Vrapust. Okej, faleminderit. Me leni me pamje nga Peja e Jo, se kom mrekullueshme. se kom mu lavdu. Faleminderit shumë, Endi, faleminderit shumë, Diona. Me leni me pamje. Që e kena shumë afër. Hajde, me leni me pamje nga Peja. Peja e Grykës së Rugovës, Peja Lule Dugagjinit, Peja e Danit edhe e shumë, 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 shumë artistëve natyrisht. Peja e Bedri Islamit, Peja e kush është tjetër? Po me Plot, plot.